njerëzve që janë duke kaluar disë fata në jetë, qofshin edhe njerëzve që ankohen dhe shpesh kotë, çfarë keni për t'i thënë nga ekrani? Vetëm këtë duat ju them, jo pesimiste vetja, duhet jenë shumë të, duhet i bëjmë balë jetës, ashtu si të vjenë, se gjithë qka të bëtesësh me këmbët tua. Se dhe ko kam bështetet bidi supet e tua. Nuk e të ndot me tjetrin. Bëni balë, qaj e malin, i themu, me kokë dhe dilma tanë. Mos e shtri dorën asë për një shkrepse. Gjia me luntur dhe pasërtia me mirë, dil puno dhe mos ul kokën. Së mundja nuk është turp, së mundja është fatkeqësi.